festimet më të mëdha kur bën emision mëngjesi është që në fundjavës gjë është vonë. Mirë, po kjo nuk shkon zakonisht shumë mirë me politikat e hoteleve apo të resorteve madhështore, sepse sigurisht ka një orar për mëngjesin. Kështu që detyra ime e parë për sot është të gjej një mundësi të llastojmë këtë mëngjes jashtë mundësisë bufes. Po, sigurisht që të realizoj këtë do më duhet të marr me të mirë recepcionistin. Mirëmëngjes. Tani që të lë përshtypjet mira te ky libri. Me sa bufen e humba për sot apo jo? Po, në 10:30 fillon mëngjesi. Më gjej një zgjidhje të lutem. Patjetër, ne kemi dy restorante të tjera, restorantin Vjoza poshtë zonë plazhit dhe restorantin Blue Blue Gourmet. Mund ta konsumoni që ndrejt një pagesë. Okej, po. Ti ku do shkoja? Unë sugjeroj të Blue Blue Gourmet. Ok, do i lëmërosh ti apo mund të porositë aty çfarë dua? Ti mund t'i lëmëron edhe ne për ju. Ok, faleminderit. Do mos ju lutem? 108. Faleminderit. Mbërritja në mesnat nuk është se të lejon të kuptosh se çfarë ofron në vërtet Bougainville Bay. Megjithatë, tani do të takoj Joanën, një nga menaxheret dhe sigurisht personin që kemi kontaktuar për të na lehtësuar akomodimin ton këtu. Ajo do të na tregoj gjithçka, çdo lloj dhome. Sigurisht ishte kujdesur që të kishim edhe një akomodim sa më të rahatshëm për mbrëmjen e sot e djeshme, por sot do të kuptojmë se cilat janë mundësitë e vërteta të jashtëzakonshme për një fundjavë apo për një pushim vetëm, çift, shoqëri apo gjithë familja në Bougainville Bay dhe do bezdisim Joana sigurisht duke kërkuar që të na asistoj në çdo vend, në çdo dom, në çdo vil, në çdo rrugicë dhe kudo tjetër. Joana, mirëmëngjes. Si e, si dukesh? Si kalove? Faleminderit që u kujdese për ne më brëm. Ky sezon si po duket? Më sa duket është më mirë se vitin e kaluar, dhe shpresojmë që në vazhdimësi të jetë akoma më mirë. Por rikthehen ndërkombëtarët apo jemi po ne? Po rikthehen. Kryepepër. Tani unë një gjë duhet ta filloj dhe ta nënvizoj patjetër. Duket sikur është një galeri e gjallë arti dhe ndonjëherë është më qejf të rrish nëpër korridoret e Bougainville sesa të rrish në dhomë. Në fakt Bougainville është një galeri arti dhe çdo gjë që ju shihni është e punuar me dorë nga artizanët tanë në kodrën e diellit. Çdo gjë që ju shihni me qeramikat, pikturat, domethënë çdo gjë është e punuar me dorë. Ndërkohë janë ato janë pjesë e galerisë dhe pikturat që ndodhen nëpër mure, besoj. Po, janë piktorë shqiptar. Sa shpesh ndodh që dikush nga turistët kërkoj të blejë atë që ka pasur te dhoma, anë se ka kaluar. Fakt janë shumë dhe po ti shikosh vit për vit këto ndryshohen. Atë i kërkojnë dhe i marrin në fjetët. Po, patjetër. Kryevepër. Këto dhomat kanë sigurisht një pamje më të lartë apo jo? Po, është një pamje më e lartë dhe ka një pamje të qartë të detit. Nuk e di nëse lexohet nga kamera, po gjithë ky krau është këto janë pikturat që është gdhëndur apo jo? Po. Po të shofësh janë në formën e bugenvilles, që është edhe lulja që ne na simbolizon. Ne në resortin ton kemi mbi 1000 rënjë bugenvile me lule të ndryshme. Tani që do bëjmë? Nga do e fillojmë shikimin e dhomës? Do e nisim nga kati i gjatë, që është pjesa më e lartë e hotelit dhe zbresim poshtë deri te diellit. Po këto janë sigurisht punimet. Këto janë ekspozitorët tonë kur ne paraqesim të gjitha punimet artizanale që ne kemi, keramika të ndryshme dhe po të shofësh ka edhe disa enë kuzhine që mund të përdoren për në kuzhinë. Po, kishte kanë çdo kat një të tillë. Po, në çdo kat ne kemi një ekspozitor të tillë. Dakord, na prir rrugën Joana të shohim dhe të bëjmë. Një tjetër lloj ekspozite. Po, edhe në katin e gjashtë do të shkojmë, do të kemi edhe një tjetër lloj ekspozite. Çdo kat ka një ekspozitë vet. Po, ndryshon edhe artikujt e normalisht që po. Këtu është galeria katit të 5, më sipër galeria katit të 6. Megjithatë, një gjë që vura re, përveç faktit që ndryshon këto, edhe te restoranti ku konsumuam mëngjesin. As tavolinat nuk ishin njësoj, pra ti nëse i ulesh te njëra tavolinë kishe një pamje, një lloj tavoline, të tjetra ishte ndryshe. Pse? Po, me mozaik dhe të secila është e ndryshme. E kuptoj. Tani jemi ka 6 do të fillojmë të shohim dhomat e para. Është kënaqësi vetëm të ecësh nëpër korridorin, ndoshta mund të qellosh te dera ndonjërit kur del, po janë në kryevin. Kjo është ajo që do shohim. Po, kjo është Junior Suite në 601.
Okej, po jemi gati për gjumë suite. Sistemimin e dhomës e paska simpatike, i konsumohen që në fillim ato zonat utilitare dhe më pas vjen të master bedroom. Okej. Këto dhomat e kanë të ngjashëm dekorimin, apo? Jo, se cila ka diçka të veçantë. Do me thënë, asë një dhomë nuk është e njëjta. Çdo dhomë ka diçka të veçantë. Mund të shikosh edhe kur u futëm, edhe numri i dhomës është prej qaramike. Sigurisht, sigurisht. Do me thënë që nëse dikush rikthehet vit pas viti, do ketë gjithmonë një gjë ndryshe për ta, nëse ndron dhomën, apo lek. Pa tjetër, nëse ndryshon tipologjin, pa tjetër që mund të shohë diçka ndryshe. Ka njerëz janë të afeksionuar apo të fiksuar me të njëjtën dhomë, klientë që vijnë prej vitesh, duan njëtën apo që i ndrojnë si funksionon? Jo, vërtet ka klient, do me thënë që thonë kam qenë të kjo dhëmë dhe duat të rikthehem për sëri të ka jo dhëmë nëse është e mundur. Kërë vepër, kërë vepër. Tani është momentit për të tëmë nëse fjallet e Joanës janë cakta nga Vaska drejtë në Jonë, duhet të verifikojmë pak, po parë se të zbulojmë Jonën, duhet bëjmë gati njërë, të ishim përte dhe sigurisht të fillojmë me njëherë me surprizën. Joana, bëjë gati grillin aty. Ana prit, më ke premtuar një banjo me pamje e jone. Eja, ta shodhës. E jash zakonshme, e jash zakonshme. Ma dhe tani nuk po futëm bëndë se ndika kesh për bardhësin e kse vaske, por që këtu mund të kuptohet mi që dashur se qëfar pamje relaxu. Se dhe nëse mërzit e shën nga pushimi në vaskë, sigurisht mund të kalosh të krevati king size aty dhe je mbi jone. Unë përfitova nga oferta dhe kam përshtimin në ofertja në dhomat standart, si që është ajo në katë parë, por tani që pozbresim në katë 5 dhe ka dhe këtu besoj. Po, po, kemi dhomat standart dhe oferta të këne nuk mungojnë përgjatë gjithë vitit, përderi sa hoteli jonë është i hapur përgjatë gjithë vitit, ne mundësojmë ofertat të ndryshme. Një gjithë në janarë. Po, edhe një janarë dhe në dhjetorë dhe në shkurtë. Ne disponojmë 60 apartamente që janë me tipologi të ndryshme, 1+1, 2+1, ku mund të akomodoni me familjarët tuaj, gjithashtu me shoqërinë tuaj, dhe më thëmë mundësojmë akomodim edhe në grupe më të mëdha, jo vetëm. Cilë është grupe më i madhë që mund të akomodojmë? Ne mund të akomodojmë në një apartament 8 persona, me madhe, kapaciteti maksimal që ofron një apartament të jënë. Do shofim një nga dhomat tona standarte, për të treguar që çdo dhoma jonë standarte është me pamje nga deti. Ta shohim pak standarte. Se ti do çdo gjë me të vërtetuar. Duhet. Tani kjo është dhoma standard, ose nëse ma lejon batutën, kjo është më e keqe që ju ofroni praktikisht. Ose e, nuk ka pëlqen kjo fjala keqe, po një çik më. Shaka. Krevati spektakular dhe çon komunikimin me kabinën e dushit, apo jo? Ky komunikim nuk mungon tek asnjë dhomë. Tek asnjë nga dhomat, nëse të merr malli për partnerin ndërkohë që lahet, është. Po. Është gati kryevepër. Ndërkohë këtu që nga pamja akoma më mirë me ç'po kuptoj nga Joni. Siç ju thash, të gjitha dhomat tona standarde kanë pamje nga deti. Fakti ona, para se të vazhdojmë të dhomat deluxe që do të më tregosh, çështja që kur hyra, vura re një pishin që ishte ndryshe e shkëputur nga gjithë pishinat e tjera që ishte nga rruga, dhe është kam përshtypjen kjo këtu. Pishina flutur, po. Pishina flutur. Po, dhe është e përshtatshme për fëmijët dhe në krah ka edhe parkun e lodrave, domethënë që fëmijët mund të argëtojnë ndërkohë që prindrit mund të nga bari i flutur mund të konsumojnë diçka. Po, se pash ishte me dritaren, në fakt do të ta shohim gjithë bashkë miq dashur se duket më një herë është ndërtuar dhe bari kanë përshtypjen për të shërbyer prindërve. Po. Që qëndrojnë ja në fond duke. Mund të relaksojnë ndërkohë që fëmijët argëtojnë aty. E kuptoj dhe kjo është pjesa. Tu sigurisht ka klientë që vinë vetëm për këtë apo është rezervuar për ata që janë rezident në hotel? Jo, është vetëm për klientët tonë të hotelit. Që të thotë siguria është maksimale? Siguria është maksimale në hotel. Sigurisht do të të bezdis me kuriozitetin ti me gjithë ato këto si kapsula hapsinore, si kapelet e pufit, dhe të më shpjegosh që a janë. Atë e këtu janë mbajtëset e bagajave. Për klientët që vinë para orës 3 që ne kemi që orarin e check-init, mund të vinë të vendosin valigjet këtu dhe mund të shkojnë të frekuentojnë një ndër faciliteteve tona. Do më tënë që ti nuk i detyruar të rishë, bar, po pa tjetër. Që presin, mos t'i mbajnë valigjet me vete. Që mos t'i mbajnë valigjet me vete dhe kënë sikletin se ku mund të qëndrojnë. Më pëlqen përzgjedhja e emrit për hamamin dhe spa.
Të gjitha emrat tona janë të veçanta, nuk e di nëse i vure re emrin e bareve, restoranteve, të gjithë janë emra shqiptar dhe të veçanta. E vërtetë, ndërkohë, përderisa ka emrin Butrinti këtu, po e ndjej një farë stili të Butrintit. Qëtë Butrinti, hamam, dhe po të shofësh mozaikët që janë në dysheme, janë po të njëjtat ato që ndodhen në qytetin antik të Butrintit. Është një rikrim i vërtetë i Butrintit, domethënë. Këtu është qendra estetikës, parukeria estetikës. Ne edhe këtu ofrojmë klientëve, po. Parukeri dhe estetik. Parukeri estetik. Që kur vinë mbrëmja të dalin të lounge-i të dalin të kuruar, po. Okej. Këtu janë domat e ndërimit. Dhe do të shkojmë. Bëjmë gati për hyrjen kryesore, kam përshtypjen. Po, do shihni diçka vërtet shumë të veçantë. Këtu janë saunat. Mhm. Mos fikshum. Këtu janë saunat dhe snow bath, sigurisht kjo është me akull, nëse keni qenë në përspaj e dini mirë se çfarë është. Në këtu po futëm shumë se do dalë i lagur qullë. Këtu me sauna... Ice room, po, për... steam bathin, dhe po të shofës edhe këto shauret janë në formë kërmili. Dushet në formë kërmili? Po, është biosauna dhe biosauna ka brenda bim. Po kemi bim në brenda. Realisht bim? Po, bim në pishës. Tani du të djersitem pak... Po, du të ndjes aromën e pishës. Butrin të hamami, këtë du të shohë pa tjetër. Po, avem rejtë të tragoj butrin të hamam. Nëse mund të shihni, do vishën kamera të një mishë të dashur, por... Besoj, rifreskohen si funksionon, më tërgo pak. Pa tjetër që po, edhe jam përdorur për të bërë foto klientët tanë për të mbajtur si kujtë. Për Bougainville, aty dalim të Djelza. Djelza, po. E gjeta, mi të dhe kam betur dhe vazhdojtë jem kuriozë, mi të dashur sigurisht për këto godina që duke si vila, si apartamente, që janë pak dhe vila dhe apartamente, apo jo? Po, janë vila dhe apartamente tona dhe ne kemi në total 60 të tila. 60? Po. Syresh. Dhe, jemi me fatë, sepse njëra për e tyre në këtë fundjavë është e lirë dhe jedhim një sytë asaj. Tani kjo është një vilë për familje, për grupë shëqërorë, nga ato që më të regove? Po, është... Mund të përshtatet për të dyja? Po, sigurisht që po. Kjo është një vilë me dy dhomat të ndara, është direkt me pamje nga deti dhe ndodhet në vijën e parë. Që këtu po e shohë të ratë, në fakt? Këtu dhe nasë. Ska njëri, ska njëri. Okay. Kjo është me një tualet, besoj? Kjo është me një tualet. Dhomat e fjetis janë lartë, do të thotë që pamja nga gjumi është me njëherë spektakulare, ndërsa dhoma e ndenjës që nga poshtë. Pa. Dakord. Kur në sugjeron të shkojmë? So, finim përëm dhoma dhe pas të e zbresin. Sigurisht. Kjo është dhoma parë? Po, kjo është një dhoma të inë, është e përstashme për 2 dhe në 3 fëmi. Po, edhe për fëmi, ose 2 dhe në 3 shokë. 2 të litur. Dhe kjo është dhoma double. Po, të gjitha këto janë të pajisura plotësisht me çdo aksesor të nevojshëm dhe të mundshëm. Atjetër që po. Dhe është një living room goxha komode ku mund të relaksohen përgjatë ditës. Ndërkohë të çoj patjetër terrazë që duket që nga dera e jashtme dhe është një nga ato pamje të spektakolare për të cilat kemi folur kaq shumë dhe kaq gjatë, duket nga ana që edhe është komplet e mbushur me bougainville. Është një nga arsyet edhe sikur të mos ishte ky standardi dhomave, çfarë do lloj gjë që të ishte aty brenda, kjo gjë, kjo pamje e justifikon gjithçka. Jashtë sezonit, kush preferohet? Dhomat e hotelit apo vinë? Përderisa këtu ka edhe mundësi gatimit me sa pash? Po, apartamentet mundësojnë edhe kuzhinën edhe gatimin dhe normalisht që për familjarët është pak më e frekuentuar pjesa e apartamenteve dhe vilave. Po, si nivel çmimi është dallimi mes apartamenteve dhe dhomat hotelit? Kanë dallim të madh apo? Është një diferencë e vogël. E megjithatë, ka një kleçk në fakt se tani që pash kuzhinën po e mendoja, në fakt
E problem, për ne që kemi qëndruar në dhoma këto ditë dhe çunat pas kamerave, sigurisht llastimi ka qenë i madh edhe për shkak të pastrimit, ato zonjat e mrekullueshme që vijnë çdo gjë, mjafton ti thuash dhe çdo gjë është e përsosur. E njëjta gjë nuk vlen për apartamentet, besoj. Yes. Mamat, nënat, zonjat do vuajnë si në shtëpi apo është pak më e vështirë pjesa e pastrimit, por standardi dhe cilësia është po e njëjta nga stafi. Vinë dhe këtu. Sigurisht që po. Cili është vendi që ofron bugenvil për ta shijuar perëndimin? Dhe në fakt, jo pa qëllim, ne e lam për në fund, është pishina jonë që ka emrin Infinity Pool dhe mund të shkojmë ta shohim edhe nga afër, ka një pamje vërtet spektakolare. Kam vetëm një kërkesë, banak ka, banakjer? Sigurisht, ajo... Koktejle? Sigurisht që po, dhe ajo në bazë ditë nga pishin këthehet në lounge bar. Më vrapa atje. Rrim ke premtuar, diçka që te kalon çdo pamje që kam parë drejtë. Po, kjo ka një pamje spektakolare. Që të ponë këtu nuk e kuptuar pëse. Atër, kjo është një zonë prive dhe sigurisht që ne duhet të njoftojmë stafin brënda që po vjenë dikus. Pra, edhe nëse je pushu si resortit, nuk është se mund të vish... Jo, nuk mund të hy dot kushta. Ta provojo? A të i banon Filipi? Hap të herë, hap të herë. Nuk të kam gënjërë për asnjë gjë. Deri tani jo, deri tani jo, kjo Infinity Pool që ka vërtet e jashtëzakonshme. Çfarë kapaciteti ka kjo? Kapaciteti maksimal është deri 25 persona. Sigurisht që asnjë nuk do të mungonin mozaikët në pishinë dhe dua të theksoj që çdo pishinë e jona është me ujdeti, madje edhe kjo që është në të lartësi është me ujdeti, po. Po si funksionon filtrimi? Nuk filtrohet vetëm uji i ëmbël? Jo, filtrohet edhe uji i kripur dhe normalisht ka përmbajtje më të ulët të kimikateve. Të kimikateve që përdorin për pastrimin e tyre, se është uji i kripur dhe vjen të pastrohet, e qartë e jashtëzakonshme. Nuk po e bëj provën kësaj radhe, po të besojmë fjalë se nuk është nevojë ta. Unë nuk të kam gënjur, kështu që po ndërkohë me sa shoh mund të vazhdohet edhe lart apo jo për qendrim. Është pjesë lounge ku mund të shkoni të pini një koktejl. Tani më jeta do t'ju tregoj pak se si për shkak të strukturës shumë të veçantë mund ta shihni nga këtu lart jo vetëm të gjithë gjirin e Sarandës, po edhe të gjithë gjirin e bugenvilave, edhe pishinat e tjera që janë në restorantet duken çdo gjë duket pa. A shohim tani. Edhe pse duket sikur janë 5 hotele të ndryshme, deri në det është bugenvil. Është një njëjti resort. Tu jemi te Gourmeta, apartamentet tona dhe vilat tona private. Apartamentet, vilat private, pishina aty është pishina Mandarin. Mandarin. Po. Okej. Okay. E cila është më e madhja në hotelin ton? Sa është trira, nëse mund ta themi, nëse e ke një ide të përafërt? 120 dhoma janë në... Jemi 122 dhoma hoteli dhe 60 apartamente. 182 hapsira private për pushime, jashtë zakonshme. Kërkesa ime ishte për një koktejl të jashtë zakonshëm dhe pak në kjo mu plotësuan këtë moment. Zakonisht pas një mëngjesi serioz për tretje, parashikohet që të ketë një xhiro me skaf. Por zakonisht pjesa më e vështirë dhe dobësuese është sigurisht ura e lëvizshme. Megjithatë, miq të dashur, tani do bëjmë gati për një nga ato shëtitje të fantastike të pamjes që i gjen vetëm kur vjen bugenvil bej. Kjo, çka kapaciteti ka ky skafu? Skafi është 11. 11 persona. Maksimal. 20 mijë lidhëtare kur e vepër. Tani sigurisht erdhi momenti për ta provuar adrenalinën.
kemi përzgjedhur sigurisht vendet më të bukura për të parë këtë verë, por do të përzgjedhim edhe grupet shoqërore apo familjet më interesante për t'i njohur për një arsye thjesht. Do t'i japim mundësinë atyre jo vetëm të zbaviten, por edhe të fitojnë. Sigurisht pushimet nuk mund të jenë vetëm plazh, restorant, dhomë, sigurisht do të ketë pak zbavitje, pak adrenalinë dhe sigurisht kemi zgjedhur një mënyrë shumë simpatike. Dije për cash. Nëse e di pyetjen, fiton 5.000 lekë. 10 pyetje, 500.000 lekë apo 50.000 lekë të reja. Do t'japim këtë mundësinë një familje që do të përzgjedhim sigurisht rastësisht, atyre që do pranojnë dhe do kenë dëshirë të luajnë, por do i shohim tani. Qëndroni me ne. Përshëndetje, përshëndetje. Si po kalone? Po ju lastojnë të bukën vilët apo akoma? Mund të bëjnë më mirë. Mirë, si po. Sa keni këtu? Dy ditë. Ah, fundjava klasike. Dakor. Oferta ime është shumë e thjeshtë, në fakt. Nuk do ju bezdis, nuk do ju zgjasi shumë. Është kulturë e përgjithshme për cash. Besoj është një nga opsionet më të mira që tjepin, zakonisht cashi në kupton performanca tje. Kështë thjesht kulturë e përgjithshme. Pyetja e parë është 5.000 lekë të reja gjithmonë, dhe jetë pyetja 10. Po vetëm që nuk të rriqeni dot ndërmjet. Nuk ka të largojnë me 20.000 lekë të reja. Do përpiqem të jenë shumë thjeshta pyetjet, më qenë edhe në fillim. Dakor. Më e thjeshta në botë, kur ka marrë lufta dytë botërore. Vetëm celularët? Ja, ja. Jo, ja, celularën dhe valit. Do të dat, apo me vit? Vit. Keni drejtë konsultimi, mund më ndoheni. Një dytë dytë botërore, më thunë nga tronë me Shqipërinë, no? Këtë një aty, një ose... Në prillë të mama në kofi ullë. Më në dhe këtër të dyqë. Sa vjetë ko zë gjatë, ha? Nga të rinë, këtër të dyqë. Se në prillë të mama në kofi ullë. Në dhe dyqë. Tani do të ndërtojë edhe të cakoni si këtë dhe vetë zëvonë si grupit. Me i përqyshëm këtë jetë. Dhe vetë mos u gatroni me qlirimin e Shqipëris, me pave këtë qlirimin. Lufta e dytë botërore. Duhet të atë të me nga nga të rrë. Në unë me nëjë këtë dhe bëjë. Po ju ndimoj pak. Okay. Të pysim gocën që është të e katë presë këtë shkollë. Me pra. E jitë, që të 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 A u të shqyruam në 24? Yeah! A shepe që një kohë të mojtë. Që do bëjmë qura, ta vendosim, dhe japim një mundësi dytë, apo do i djegim me kajtë? Me që e thonë me i herë një kohë. Kam përshtime se edhe pyte e ty dhe jetë pak e vështirë nëse, po është edhe aktualitet në fakt. Ka gjeti pika një dorë. Ta një zgjidhni të cila mendoni se keni më shumë fuqi. Cilit janë numrin, sa është numri numrave që përmendën te poezia Anas Limete apo numrin e presidentit të Shqipërisë? Këtë do të përgjigj. Jo më Lomel. Shumë vi shumë e pamshëm, shumë e thjeshtë. Kemi bërë gjithë shkollë. Do të bëhim herë të tu herë, më përmend sa herë përmendën Lomel. Anas Vjosë, Anas Bumi, Anas. Ah, okay. Dakor. Numrin e presidentit të Shqipërisë. E keni me numrin, e keni kollaj. Ah, me qëra fjalla, përgjigja për të dy është njëti. Është njëti numër. E duhet me numër. Ah, pa numër, sajë. Njëti numër. Që që cilat ju ndimojnë nga të dyja, por mua... Pa numër e numër president. Mua më duhet përgjigja sa president ka pasur Shqipëria. Duke përfshirë dhe numër në presidentit aktual. Maybe. Nuk e di ma quhet i shkarkuar apo jo, po po e quhet. Se kërë u shkarkuar, po s'kemi tjetër nuk quhet. Merë një kontë tuaj, së përbë presion, nuk po ju nga trojë. Me president që të shkarku me të bumi që t'kina pas. E gjeni se qujmë dy herë, se i dhe. Shtat. Banë shtat. Shtat, fatë bërë. Fatë pisa dollit e lëfë. Me sa moj men janë shtat, ku pes numëru. Pa pa shtat. Pa një digja, po halë shtat. Shtat me shtat, me si në duhet gjatë. Shtat.
këtë doni të bëjmë bashkë? Lumenta për presidentet? Që t'ju ndimoj dhe unë më përgjini që t'jeni t'bindër. Po është njëti numër? Po. Numër është njëti. Gjimeta? Pa. Bamir Topi? Pa. Ishët Mëjthiu? Pa. Bëja Nishani? Pa. Sali Berisha? Mejdani. Recep Mejdani? Ramiz. Ramiz Alia? Ka vetëm një kleç këtë vogël. Shumë vogël. Në vesë ka që nga sekretari... Se Ramizi osi i... Është president, zyrtarisht. Ka vetëm një problem, ka bërë një hile zogu, para se të bëjmë mbreti, ishte president i Republikës. No? Pa! Në më njësë me kishe. Vje shumë kishe nuk mund të të ofrojë asë dregën, asë fundjavën. Të falenderit shumë. Gjithë mirë. Ashtë të duhet, gjithë mirë. Falenderit.